Është një dokument që unë kam gjetur diku në 2007 në Universitetin e Harvardit, gjatë një hudumtimi që po bënim së bashku me shkrimtaren Catherine Neville, është një nobiliste e famshme amerikane, e cila po botonte një libër i cili është përkthyer edhe në shqip, i quhet Zjarri. Është një libër i cili ndërthur shumë në atë ngjarjen e saj, figura nga bota shqiptare, si që është Ali Pasha, si që janë dervishët Bektashin, si që është, si të është ajo ideja që ka hedhur në libër të një vajze të panjohur të Ali Pashës. Do në si të është, libri sjellë ngjyrime dhe ngjarje nga Shqipëria e shekullit 19. Dhe gjatë këtij hulumtimi, pra për gjetur dokumentacione të kohës, rastësisht gjetëm një botim të një prej gazetave ose revistave kulturore të asaj kohe në Amerikë, një revistë me tiraj për kohën i rëndësishëm, por një revistë e cila mblidhte elitën amerikane të kohës, pra profesorët, udhëtarët apo gjyqtarët amerikanë. Flasim pra për shekullin e 19, kur Amerika ende ishte një vend shumë i pazhvilluar për sa i përket botës intelektuale dhe të literaturës. Ndërkohë, në Boston po krijohej biblioteka e parë e Bostonit, po krijoheshin dy universitetet e famshme i Bostonit dhe i Harvardit, pra kishte, si thua, një ndikim të fortë nga Europa e kohës dhe sigurisht ky ndikim europian kishte krijuar dhe elitën e parë të studiuesve dhe romancierëve, gjyqtarëve të tjerë amerikanë. Dhe ky dokument i cili ndodhet në bibliotekën e Harvardit është një dokument i cili për herë të parë, të paktën unë kur e lexova, u mrekullova sepse ishte një dokument i parë ku flitej për mundësinë e dy udhëtarëve amerikanë që kishin eksploruar Shqipërinë e Jugut dhe në veçanti figurën e Ali Pashës të Pelenës. Pra, për herë të parë, për masat e një figure shqiptare si Ali Pasha, gjendeshin dhe në Amerikë. Pra, elita amerikane kishte lexuar, kishte njohur dhe ishte, si thua, e frymzuar derisa kishte kërkuar të shkonte në Janin, pra, të vizitonte një personazh dhe një botë shqiptare. Mendoj që ky dokument plotëson ose sjell këndvështrime të reja shumë për jo vetëm për figurën e Ali Pashës dhe botës së tij, por dhe për politikën e tij, pra për politikë larkëpamëse, si dhe disa detaje shumë interesante të udhëtarëve amerikanë, të cilët kishin shkruar, pra kishin mbajtur, si thua, kishin bërë një lloj survey ekonomik të pashalliku të Janinës, pra çfarë kishte, të ardhurat. Kjo mbetet për tu analizuar pse e kanë bërë, sepse të dy personazhet kanë qenë të rinj, të cilët ishin të interesuar për literaturën, aventura dhe jo detyrimisht në rolin e ekonomistëve apo politikanëve. Ju flisni në shkrimin tuaj edhe për një marrëdhënie që kishte bërë për Lorin Bajron me Ali Pashën e Pelenën, ku kishte rënë në sy dhe sipas materialit arkivuar të gjetur, edhe porosia ose dëshira për të dhuruar një armë, për cilën kërkimet kishin lejuar në fakt, për tipologjinë e armës. Po, në fakt, është folur, është shkruar, janë bërë mira libra, romane, etj. Dhe dokumentar televiziv, mbi atë udhëtimin e famshëm të Bajronit në Shqipëri dhe takimin me Ali Pashën, por dhe më vonë fama e Bajronit nga Child Harold, botimi i famshëm. Por, ajo do të thosha, unë është mjaft interesante dhe në fakt në letrën që unë kam botuar, është dhe vetë Bajroni ka qenë i surprizuar nga fama e tij në Amerikë. Pra, takimi në Londër me këta të rinj amerikanë, të cilët ishin elita e Bostonit, elita e New England, njëri prej familjeve të famshme të
jankive amerikan, pra të kullit që i cili më vonë një antar i kësaj familje bëhet presidenti i Amerikës, por dhe George Ticknor, një profesor i famshëm më vonë i Harvardit, por dhe personazhi për të cilin unë mendoj që ka bërë këtë raport që është gjetur, Edward Everett, që më vonë u bë ambasadori amerikan në oborin britanik dhe më vonë dhe sekretari i shtetit, personalitet shumë i madh amerikan. Pra të gjithë këto personazhe ishin frymzuar nga baroni dhe letrat e kredenciale, pra letrat e introduction që quhet, me aliun janë shkruar nga baroni, por dhe interesant shumë ishte fakti që baroni porosit një armë në Amerikë, e cilën unë kam përshkruar mbas shumë muajsh kërkimesh, mendimin e disa ekspertëve të lobit të armëve të famshëm në Amerikë, mendohet që është një armë e prodhimit të asaj kohe, pra një armë moderne, që ka shumë mundësi që është ardhur dhe është dhuruar Ali Pashës, pra dhuruar nga baroni. Kjo të regon në fakt që marrëdhëniet të cilat janë menduar që kanë qenë deri në kohën kur baroni ka vizituar Shqipërinë, por në fakt kanë qenë marrëdhëniet të cilat kanë vazhduar më vonë. Kemi një dokument të Dr. Holland, i cili raporton ose i shkruan baronit në fakt mbas vizitës së tij në Janin, dhe ky dokument tregon që marrëdhëniet midis me letra sigurisht apo nëpërmjet udhëtarëve që shkonin në Shqipërinë e Jugut vazhdonin, pra si thua është një pikë referente shumë e rëndësishme ka qenë baroni, i cili ka mbajtur kontaktet me Ali Pashën jo më kot dhe rikthimi baronit pastaj si thua është lider shpirtëror i revolucionit grek, ka pasur pra të lloj kontaktesh të cilat nuk janë shuar mbas udhëtimit të tij parë. Çfarë përshkruaj për figurën e Ali Pashës për Lenës, për pasurinë e tij, për vendin tonë? Pra, ka detaje që më shka përbënjë rëndësi, ose më nësë si është më u Shqipëria dhe ti vërë një? Unë mendoj që rëndësia interesante e këti dokumentit është fakti që për herë parë shikojmë pra udhëtar amerikan që vinë në Shqipërinë e Jugut, flasim për 816-ën, pra shumë herët. Ka përshkrime mjaft interesante të peisazheve shqiptare, të traditave shqiptare, për shembull do të veçoja diçka, një gjë që besa duket ka bërë shumë përshtypje udhëtarëve amerikanë, është fakti që kudo që ata udhëtuan në lindje, pan mënyrën e të ngrënit, pra në ndryshim me mënyrën europiane, por theksonin që pashaja e Janinës hante edhe në mënyrë europiane. Fakt ky që i ka bërë shumë përshtypje, ose fakti që në Janin shfaqeshin opera që vinin nga Italia, pra opera të cilët Ali Pasha, me sa duket, i kishte ftuar, pra paguante, për të bërë opera në Janin, gjë që është mjaft e rrallë për një peisazh të cilët ne e mendojmë si një peisazh otoman, peisazh i prapambetur, etj. Në fakt, Janina e saj kohe ka qenë një nga qendrat intelektuale më të mëdha të rajonit, nga ku dhe shumë personalitete të rëndësishme të letrave greke dolën. Mos harojmë që Aliu inkurajoi shumë edukimin, inkurajoi hapin e shkollës Zosimea, inkurajoi kërkimet arkeologjike të cilat vetë ai ka marrë pjesë me arkeologun e famshëm danez Bronsted. Pra Ali Pasha, i cili konsiderohet një nga ata që shumë pak e njohin si personazh, konsiderohet si një personazh diktator, mizor etj. Duhet parë gjithmonë në këndvështrimin e kohës, pra Aliu nuk ishte jashtë kohës së tij. Mos harojmë që ka qenë një figurë shteti, ka qenë një burr shteti, ka qenë një njerëz që krijoi një shtet koncentruar, i cili fatkesisht nuk mundi ta bënte të pavarur për konjunkturat politike europiane, por duhet parë ashtu siç e përshkruan te Bronsted, i cili thoshte që ashtu si një vulkan që shkatron shpesh shumë gjëra me lavën e tij, por shpesh herë hiri i vulkanit krijon dhe oazë të gjelbërta, lulëzimi të mrekullueshme. Pra një lloj alegorie ku vërtet personazhi Aliut ishte një personazh zemrak, diktator etj., por kishte edhe shumë aspekte të tjera
pozitive për zhvillimin ekonomik, zhvillimin kulturor të zonës. Për raportet të dhëna, ku do t'im duhet, do më dhe më përse është e nevojshme t'i gjurmojnë, t'i gjurmojnë, t'i përdorim? Historianve? Unë mendoj që sigurisht këto dokumenta, këto të dhëna janë për ata që kanë dëshirë të dinë më shumë për atë periudhë, për personazhe shqiptare, për personazhe të cilat Shqipëria çuditërisht nuk ka kontribuar shumë në njohjen e tyre. Për shembull mund të themi për familjen mbretërore të Egjiptit, një nga familjet që është me origjinë shqiptare, të cilët të paktën dy tërbrezat e parë kanë folur vetëm shqip, të cilët në Shqipëri ende nuk njihet asgjë. Ndërkohë që në Egjipt për shembull, çdo vit ka një seminar të dedikuar vetëm për kontributin e këtyre shqiptarëve të mëdhenj në Egjipt, të cilët kanë bërë revolucionin modern të Egjiptit në të gjithë fushat e jetës, por çuditërisht Shqipëria nuk i njeh, apo shumë personazhe të tjerë në lindje, të cilët kanë kontribuar shumë për kohën e tyre, të cilët nuk i njeh. Dhe në këtë kontekst, sa më tepër të gjejmë, zbulojmë fakte të ndryshme për atë periudhë të Shqipërisë, sepse Aliu ka qenë pjesë e peizazhit shqiptar, pra, kështu që më shumë njohim për vendin tonë. Dhe një gjë tjetër shumë interesante është që për shembull grekët para 3-4 vjetësh kanë botuar të plot të gjithë arkivin shkresor të Aliut që i shpëtoi pra shkatrimit të shtetit të tij, janë 4 volume të jashtëzakonshme me letra korrespondenca të ndryshme të cilat sjellin një mori ngjyrash në shtetin e Aliut, pra për të kuptuar dinamikën e tij, ku ka letra që i drejtohen dhe një personazhi shumë të thjeshtë apo një agaj i fshatit dhe ka letra që i drejtohen kryetarëve të shteteve europiane, pra tregon si thua dinamikën e madhe që kishte shteti Aliut. Dhe këto dokumenta të cilët janë mbështetur në Akademi Grek dhe janë botuar, ende nuk janë sjellë në Shqipëri, pra institucionet tona kulturore apo akademia do të kishte bërë një punë shumë të mirë nëse do të merrte ti përkthente dhe ti botonte në Shqip, pra do të jepte një kontribut shumë të madh për njohjen e Shqipërisë të asaj kohe. Por fatkeqësisht duhet i marrim pra në Greqi, të lexojmë nga greqishtja, sepse ende nuk kanë përkthyer në Shqip ose të jenë botuar këtu.